do të krijojmë më shumë shanse që fëmijët tanë të marrin një edukim cilësor. Edukim cilësor për familjet e shëndetshme është themeli i projektit tonë arsimor. Ky projekt do të ringrej infrastrukturën, do të rigjallëroj të gjithë sistemin, çerdhet, kopshtet, shkollat dhe universitetet. Do të mbështesim mësuesit për më shumë përkujdesje dhe mësimdhënie cilësore për fëmijët tanë. Familje e shëndetshme përmes një edukimi cilësor është garancia e së ardhmes për punësim të mirë paguar. Një shans për një edukim më të mirë. Një shans për të gjithë.